Flamuri ynë kombëtar ndërrohet në çdo 28 nëntor për të rikujtuar ngritjen e tij në vitin e largët 1443 në Kruj nga heroi ynë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu dhe me rastin e shpalljes së pavarësisë këtu e 103 vite më parë në qytetin e Vlorës. Ceremonia e ngritjes së flamurit shoqërohet me himnin kombëtar. Nderojnë kreu i shtetit Bujar Nishani, kryeministri Edi Rama, ministra, deputet dhe të tjerë. Në vazhdim të ceremonisë protokollare, personalitetet më të larta shtetërore bëjnë homazh dhe vendosin kurora lulesh pranë varrit të Ismail Kemalit. Një ceremoni tjetër, po me rastin e ditës së flamurit dhe përvjetorit të 103 të pavarësisë, është organizuar nga opozita pranë përmendores Nëna Shqipëri në Tiranë. Duhet të përkujtoj së bashku me të gjithë qytetarët shqiptarë sakrificën sublime të mira djemve dhe vajzave, burrave dhe grave që dhanë jetën e tyre për lirinë kombëtare, për lirinë e Shqipërisë, për lirinë nga okupatorët nazifashist. Asnjë komb tjetër nuk ka paguar më shtrenjt për lirinë kombëtare se kombi shqiptar ndër shekuj. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka nderuar në ditëlindjen e tij edhe komandantin legjendar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës Adem Jashari. Pranë shtatorës së komandantit Kurora Lulesh dhe për ulje për kontributin e tij të jashtëzakonshëm për Kosovën dhe çështjen kombëtare. Nderim për jetë Adem Jasharit, lavdi veprës tij pavdekshme, lavdi dhe mirënjohje bashkëluftëtarëve të tij, Zoti e bekoft Kosovën, Zoti e bekoft Shqipërinë. Në sheshin Skënderbej, pranë përmendores së heroit kombëtar Gjergj Kastrioti, Bashkia e Tiranës organizoi gjithashtu ceremoninë e ngritjes së flamurit. 28 nëntori është mesazhi i bashkimit. Sot le të harrojmë gjithë ndasitë, le të harrojmë gjithë mllëfin, le të harrojmë gjithë kundërshtitë edhe debatet që kemi. Është koha për të qenë bashkë e për të kujtuar që 103 vjet më përpara, kur ishim bashkë, bënim gjëra të mrekullueshme. Festa e flamurit është shoqëruar me dhjetra veprimtari kulturore, ekspozita dhe koncerte. Dërsa të djelen do të shënohet 71 vjetori i çlirimit të Shqipërisë.